A mujtë ti ve? Po be ka dalë, ka dalë. Po, sa bëre se? Sen vallahi be bira. U lodhe ti që shka lodha. Mirë, jo, be më lodha. Shka bone se? Ka kja. Ke dhe ma ullë pushë, be. Ishin dorë me punu ata. Hiç s'më në respektojnë. Krejt ma holla pa flet. O, ka dal birë, bre, mësu gutë, që ata duhet me hongër, duhet me jetu, duhet me. Ka dal bre birë. Po nuk ja foli. Nuk ja foli. Nuk për na respektojnë. Janë dalë krejt në orë aty, të punu. Naim, do me ngu mixhën. Po bre mixhë, po kur sa kom për i gjithë, kom ngu, po që se jej, nuk ngaj. Nal veç pak, mixha do me të thonë do fjalë. Lulin e ke pas vlla. Lulin unë e di që ti ki dhimbje vlla. Edhe si familje dhe tonë ki. E une e kom desh Lulin si me pa djalë teme. Po problemi ka ndodhë o mixhë. E masi ka ndodhë problemi, na duhet më mundu me bo mirë. Tu ka ndodhë dhe para neve. Ngue babën se baba shumë mirë tha. Aja familje o kon familje e mirë, po ka ndodhë rastit, edhe ata duhet me jetu, duhet me dhonë leje, me dalë me punue, se mos e ngo katunin. Shumë njerëz janë që të shtinë ty, nxitin në problem. Nuk duhet me ngu ata, se ata maroki i dikujnë është me shtinë ty apen problem. E kish kujdes, ngue babën se baba nuk mëson keq. Mos meno bre se unë e kom let, se vallohi vdekja e Lulit, njënin krah ma ka këput. Ju kum po sikur dy kri. E di si jeni kon vllazni, shok e tënë, po nuk bon qështu mu mërzit, se s'munesh me bo me mërzi kur gjo. O birë. Do natës kom lejt, do natës kom lejt, andër mu ka shti. Ka dalë bre. Po, s'ma merr një okën, a pa dolin pa enën për së përvjesh, shka s'pa folin për neve. E ka vro pa bigari ak, nuk ja foli kur, kur nuk e foli. Ka dalë qetëso me mixhën qetëso, ka dalë. Po bre, o gjeplo, ti ke bo të vjetë, është qetëso, se ti me pas kon venin tem, kur e ko i ri, nuk ja kështë fol. Qetëso, qetëso me mixhën, qetëso se duhet me zgjidh problemin, problemi ka ndodhë, ma duhet me gjetë një rrugë zgjidhje të problemit. E jo me hap, me bo problemin ma të madh, edhe i herë. Ka pas greu, më del për bora. Ka pas greu, nuk ja foli, edhe pikë, ka me vro, ka me vro. O, di, na e me, di, po, ka dalë bre birë, ka dalë më sugut. A peshe bre vlo. Unë e gjë Naimin. Vallohi, nuk ju bje fjallëve për mas Naim.